Air Albania do të filloj fluturimet në mes të muajt prill, me njësje në operimit aeroportit të rritë Stambolit. Kreju e autoritetit aviacionit civil Chris Lenkeri, bëri me dije se dikasteri që ai dreton ka përmbyllur certifikimin, nërko që të çmimi biletave për qytetarët pritet të jetë më i lirë. Nuk duhet vë shifra, jam i sigur duke par strukturat e kostos së kësaj kompanive për shkak të planit biznesi që ka paraqitur, që çmimet do jenë akoma më të lira. Air Albania nuk mund shifet e veçantë nga strategjia kombëtare aviacion civil. Strategjia kësaj qeverie është ulja e çmimit të biletave. Fillimisht Air Albania do të kryej fluturime drejt Stambollit, ndërsa më pas do të zgjerohet edhe në katër aeroporte të tjerë. Fillimisht destinacionin për cilat jemi informuar është destinacioni midis Tiranës dhe Stambollit. Më pas do të jenë tre aeroporte në Itali, përkësisht Roma, Milano dhe Bologna, dhe gjithashtu aeroporti i Londrës. Ndërkaq, i pyetur nga televizioni Ska në lidhje me rishikimin e kontratës koncesionare me aeroportin e Rinasit, duke qenë se auditi nxori në pakrijimin e disbalancave ekonomike, Kerry preferoi të mos jap detaje, duke shtuar se ky është një proces që po kryhet nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Duke qenë se këtu kemi të bëjmë me më shumë se një entitet si Amund, leadershipi që ndron me ministrin, unë duhet të ruaj etikën duke mos folur për pjesën tjetër të grupit që po ndjek këtë çështje pranë ministrisë së mëngjesit.